ka muzikë, ka energji, ka valle e argëtim. Të tila atmosfere bën tash e sa vite me punën e saj artistike Zymrie Grajçevce. Ajo tër punën e saj në botën e valzimit, po e kultivon edhe me të gjitha grup moshat në kursin e valzimit Brez Pas Brezi. Dhe nisur edhe nga emri, ashtu edhe po ndodh. Brez Pas Brezi, po kultivohen valle të bukura kosovare. Po, pra, është festa 23 nëntorit. Ne kemi, për momentin është orë e zakonshme, sepse këtu mbahen vetëm kurse valzimi. Janë një grup i disa bukuroshëve që zbukurojnë salën tonë, që nuk është vetë një kuptohet, sepse këtu në këtë ambient mbahen edhe aktivitete sportive, aktivitete të valzime moderne, gjithashtu edhe kursi i valzimit që kemi me zonjat plus 40 vjeç. Për fatin tonë të keshën i takoj një generate që kurse valzimi s'kemi pas, të në thotë e kemi valzu në për obore tona, në për dasma, e kemi shfrytzu rasin që kemi edhe muziken. Në thotë, unë në atë formë edhe është zbulu talente em, të thotë muziken e kam dashë do herë, unë e kujtoj vetën se e vogël që çka do që kam ba në për shtëpi e kam ba për mes kangës, me rasa dhe me jam byllë në dhomë dhe me nga një orë kom ba valzim, kështu këtë ja kom fut, por e kam gnaz vetë vetën edhe kam zhvillu talentin tem, veshën tem për muzikë. Por, pse pikërisht ky emër dhe si erdhi deri tek themelimi i qendrës së kurseve? Me thonë drejten është hera parë dhe unë që jap intervistë, kështu kom kryç një tradit Brez Pas Brezi, edhe pse është për me shkuj, po prap ne e jo në është të trashegojmë, po mënoj të pasojmë gjitha ato tradita tona qoftë të gjinis ma shkullorat, po e femrore. Brez Pas Brezi, pse? Në familjen time nuk është që dikush është marrë me profesionin e valzimit, do në thotë jemi të parët unë dhe vlaujnë, besni Grajçevce, që kemi vendosë me marrë me valzim, sepse ka qenë tradit që të bësh ose doktor, ose të bësh ndonë inxhinier, ekonomist, diçka që familja jonë në atë formë e ka trashëgu çdo herë. Jemi të vetmi që ne kemi thy pak natyren e profesionit, që nuk kemi gabu. Një privilegj, akoma dhe më i madh për valtaren tonë simpatike, është edhe antarësimi saj në ansamblin Shota dhe kontributi saj bashkë me të vëllajnë ndër vite. Në ansamblin Shota ne jemi në orarin e zakonshëm, më po ditor, gjatë ditëve të javës, 4 orë, kemi atë ushtrime për gatitjet tona. Ajo është pjesë e punës tonë, është e profesionit tonë, do thotë që atë e kryjmë, edhe paguhemi për atë punë, sigurisht. Një punë që te e bën për 23 vite, dikur edhe kalon ndoshta edhe të lodhë, paka shumë. Po e bëjnë vetëm pasaj aktivitetet shtesë, koncertet, festivalet, do thotë e këthen në freska neve si artist, pasaj duar trokitjet e poplit, do thotë publikut, përshëndetjet gjatë rrugës, ty të bëjnë me marë shumë pozitive se po punon diçka dhe po shifet puna jote. Mas gjithë lodhjeve që ne i kalojnë, me shumë aktivitete, kuptohet, këtu edhe nëse vim të lodhën, ndahëm edhe e përfundojmë të shumë disponume dhe ne. Në japë energji qdo aktivitet shtesë që e bërë. Këshillat nga ana një valtare e profesioniste asnjëherë nuk janë të tepërta. Sidomos, për të rinjtë të reja që duan të ndjekin rrugën e saj. Bota jo në është pak e ndishme, me thonë drejten. Jemi shumë ndishëm si persona, lëndohemi shpejt, se është vetë natyra e jonë që na dojmë vetëm të miren, vetëm pozitiven. Ajo që onë që kisha mi thonë fëmive të vegjel, që ta mendojnë me benefitet që i ofronë kjo profesion, në dhëtë e para, ana shëndetësore. Pasta e pjesa tjetër, në thotë psiqike, për edhe më shumë thjesht, që të banë ma pozitiv, edhe të banë ma njëri ma të mirë shumë thjesht, në thotë është edhe ajo pjesë që nuk duhet anashkalu asë njëherë, edhe thjesht brevalzoni është shumë e mirë thjesht, nëse e ke talente, nëse le të shuhet. Në thotë jo vetë mbalzim, pra për e të theksa, jo vetë mbalzim, qëfar do loj talente që mund të ketë një fëmi, është më katë të le të shuhet
ai talent që mund të ketë një fëmijë. Edhe as më pak unë edhe këshilloj gjithë prindrit që të mos i imponojnë profesionin fëmijës. Le të ndihmojnë që të sa më shumë ta fëmija ta kërkoj vetveten, do thotë, ta gjej vetveten atë që e don edhe e zoton si talent. Eni, shijuam edhe pak pamjen e lezetshme të provave që disa prej vajzave po interpretojnë.